e Republikës së Kosovës që nuk është themi një antar i vendvendosjes. Jo, s'është e vërtetë. Jo, jo, s'është e vërtetë. Tani nëse ka një fotografi të një personi me ndonjërin prej neve, nuk do të thotë që ata janë vendvendosje. Po ka dhe me libreza, ne ka kemi, dhe pa libreza. Ne kemi edhe shoqëri dhe njerëz që na njohin, po nuk janë të afërm tonë. Jam profesionista. Problemi më i madh do të ishte sikur të punsonim njerëz që nuk din shkrim lexim. Po punson profesionistë. A kanë arsyetu këto e borde para 2 vjetësh kur janë emëruar? A kanë arsyetu një farë forme këtë profesionalizëm si thirrje dhe vendosja? Sepse nuk është shikon ndonjë rezultat këto ndërmarrje publike ose këto institucione pavarë. Nuk është qenë duke shkëlqyer themi performancë. Dëgjoj, shumica e ndërmarrjeve publike tani kanë filluar të ndryshojnë bordet. Dhe tani po punohet në to. Ka ndërmarrje cilat janë duke funksionuar shumë mirë. Shumë më mirë se të që kanë funksionuar në kalumën, janë bërë profitabile. Por unë këtu pa pas informata cakta nuk mundem me fol për punën e ndërmarrjeve, jo, sepse nuk merrem me ndërmarrjet. Nuk e përcjell punën e ndërmarrjeve. Po. Ideja punësimeve për neve është që të punsojmë në mënyrë meritore. Kemi punsuar në mënyrë meritore. Nuk është punsu pse e njohim dikën, është punsu në mënyrë meritore. Por kështu nuk e shohin të tjerët. Mund ta shohin pra një praktik, një avaz i vjetër, një vazhdim i asaj çfarë ka ndodhur nga gjitha partitë politike. Në postet politike, normal që duhet të jenë persona politik që vijnë dhe janë të afërt me subjektin. Mirë, po në postet profesionale ka profesionist. A mund të jenë profesionist edhe gratë frizerave? Po tash nga sharimi i ministrës është se ajo është profesioniste. Unë nuk e një, nuk e kam parë si vinë e saj, mirë po i besoj shpjegimit të ministrës. Kështu që është profesioniste, ashtu si që ka thënë ministrja. Vetëm është kështu besim, themi blanko i shumë qka që ka ndodhë rëtë qeverisë, pra i besojnë blanko, i Kurti, Osmani, Gërvala, ambasadorit Berisha, i besën blanko, se cilit lëj e mrimës, se cilit lëj arsëtimi, ministri Peci, tha, për rrasën e këshiltarit ti, tha, i besëj, tha, verzionit këshiltarit dhe ju verzionit zyrtarit të prokurëris. Pra në farë besimi blanko për persona po, që kanë hetime, jo, janë kanë akta akuza. Nuk mundesh me punu me dikën që nuk i besën. Po vetëm nëse po, ka probleme me ligjen. Po në momentin kur kemi akt akuza cilat dëshmojnë për vepra cilat po thuzën se i kam bërë, atëherë do të shohim. Mirë po ne tani, për tani ka vetëm fjallë. Po shohim vetëm fjallë. Nuk po shohim. Në disa rase nuk kemë vetëm fjallë. Kështu që... Në disa rase që... ka diçka prej fakteve. Nuk... Ka diskutime e ka themi poshtë lartë aso që thuhen që asnjëherë nuk verifikohen. Në momentin kur verifikohet diçka dhe dëshmohet, atëherë ne marrim qëndrim. Mirë, po deri në momentin kur flitet këtë, pa ndonjë fakt, nuk kemi pse të merremi me to. Ne kemi shumë punë për të bërë. Nuk është mirë që qeveria më përfundua dhe ne deputetët me u marrë me fjalë të njerëzve. Jo, vetëm që thua. Me mi ka vendin aty që se grinë punën që shtu. A është kjo doza e besimit, mendoj se besimi duhet të jetë i ndërsjellët. Nuk mund të bashkëpunosh me askën nëse nuk ke besim. Kështu që përderi sa kemi vetëm një kjo, besim të ndërsjellët. I besuari mund të jetë potencialisht i korruptuar. Po potencialisht nuk mundesh me thënë askujt i korruptuar nëse nuk kemi fakte. Potencialisht po them. Nuk kemi fakte, kur kemi fakte, flasim.